Naftë pa akcizë dhe subvencione nga shteti gjithashtu nga Bashkimi Evropian ndihmë nëpërmjet fondeve, duket se oferta më konkrete të paktën në këtë periudhë përpara zgjedhjeve për zgjidhjen e problemeve është ajo për bujqësinë. Tashmë ka përfunduar edhe thirrja e tretë për fondet I parë nga Bashkimi Evropian, për të cilat ne do të mësojmë më shumë në një bisedë me zonjën Frida Krifca, drejtoreshën e Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural që e kemi këtu në studio. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi që jemi bashkë. Në fakt politika ju ka sfumuar? Ju ka pak borxh sepse ju ka marrë shumë vëmendje për shkak se ky është një problem shumë problem po e quajmë kështu, por gjithsesi është një hapësirë për të folur për bujqësinë. Për të folur për bujqësinë, ku janë injektuar 100 milion euro apo jo? Pa, nga akreditimi i Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural që ka ndodhur në 30 tetor të vitit 2018. Në kam folur në fakt sot në konferencë kryesisht për këtë fond, por ne ndërkohë ekzistojmë që nga 2008-a dhe vazhdimisht ndër vite janë subvencionuar fermerët në përputhje me një VKM që del nga buxheti I shtetit për mbështetjen e fermerëve. Nga 2014-a e këtej, AZBR ka filluar të japë mbështetje për investime në bujqësi, pra për agropërpunimin. Por nga 2018-a e këtej ne kemi një injektim që nuk ka ndodhur më parë, se nëse thonim më parë që buxheti ishte diku te 10 milionë euro në vit, nga 2018-a e këtej injektimi në financim në bujqësi është I këtij niveli. Pra, në grant vetëm injektimi I investimeve është rreth mbi 100 milionë euro, ndërkohë që në grant është mbi 44 milionë euro që janë para të falura në fakt, se nuk është as kredi, nuk kthehet mbrapsh, dhe janë rreth 260 kontrata të lidhura me subjekte të ndryshëm që, për investime që fillojnë nga 10 mijë euro që shkojnë deri në 2 milionë euro, pra investime që transformojnë realisht të gjithë arkitekturën e bujqësisë në Shqipëri, dhe po kjo po ndodh. Ne kemi paguar diku te 72 subjekte deja. Tashmë, ndërkohë të tjerët janë në proces ose përfundimi ose në ecuri të ndryshme, sepse kontratat lidhen në kohë të ndryshme. Është një transformim shumë I madh, dhe unë doja që ajo hapësirë sot ishte shfrytzuar në fakt për të folur edhe për këtë, sepse jo bujqësia jo gjithmonë merr kohën e mjaftueshme televizive. Gjithsesi, ka diçka tek konceptimi I dhënies së parave. Grantet a mund të rishihen, ekziston mundësia që ato të rishihen si metodologji e dhënies së parave? Pra qëllimi është gjithnjë I mirë, që ti ta asistosh dhe të vish në ndihmë fermerit, atij që punon tokën në fshat dhe kërkon të adresoj një farë investimi. Kemi parë jo pak shembuj në fakt që ndër vite grantet janë keq përdorur. Pse mos të bëhet shteti si kontrollor? Edhe pse ato janë grande, po të paktën të ketë një lloj kontrolli për investimin. Shikon, Shqipëria në fakt ka disa mekanizma për të financuar bujqësi. Një nga mekanizmat tradicional është banka. Banka të kërkon kolateral, që do të thotë ti duhet të kesh një aset të caktuar, ta lësh peng, në thonjza, dhe mbi këtë pastaj të kesh mundësinë të investosh, të paguash edhe kredinë në muaj dhe të investosh, pra është një barrë për fermerin, I cili jo gjithmonë ka mundësi. Ka shumë raste që bankat patjetër janë katalizator të këtyre investimeve që I bëjnë realitet, por jo gjithmonë fermerët kanë mundësinë. Po, kanë mundësinë të kenë akses në bankë. Një mënyrë tjetër është institucionet mikrofinancës, gjithashtu që kanë disa fleksibilitete më të mëdha për sa I takon kolateralit, por I kanë interesa ndoshta pak më të larta se bankat, kështu që I kushton fermerit më shumë që të ketë mundësinë të ketë akses në financë. Grantet, sigurisht janë të preferuara, sepse janë para, si thash, që nuk kthehen mbrapsh. Ajo çfarë kemi bërë ne për ta lehtësuar aksesin në financë, në fakt, këtë vit, vitin e kaluar, ne kemi dhënë 10% paradhënie, pra në qoftë se flasim për një kontratë e cila kushton 1 milion euro, për një investim që shkon 2 milion euro, totali investimi shkon 2 milion, ne japim 1 milion, të cilin e japim në fund të investimit, dhe kërkohet që fermeri apo subjekti ta kryej vetë këtë investim, ai merr një 10% deri vitin e kaluar merrte 10% nga ne para dhënia. Sot me një procedurë të re që ne kemi miratuar në Komisionin Evropian dhe ata janë treguar shumë dëshamirës në faktikisht, por edhe na kanë besuar sepse ne kemi treguar me punën tonë që kishim kemi dhënë sigurinë mjaftueshme që mund ta zbatonim këtë procedurë, ne kemi çuar deri në 50% para dhënie. Tashmë fermerët mund të marrin 50% akses nga ne para dhënie që me lidhjen e kontratës. Dhe është një kapital I cili I lehtëson ata qoftë për marrë kredi, në qoftë se duhet, po nëse kanë disa fonde
më vete, mund t'i edhe në ato dhe të kryojnë investimet në ko. Dhe këtë kemi bërë që të kemi mundësin të absorbojmë, pra t'i përthitim këto fonde, sepse fondet janë të djegshme. Ne përmendëm thirrjen e tretë i pardit. Në kompleks, në total, ka rezultuar e sukseshme? Si e keni parë? Ka rezultuar shumë e sukseshme, Erlinde, dhe në fakt, kur është ajo e sukseshme, do të thotë një vëllim pune dhe një volum pune shumë i madh për agjensinë, sepse ne do të na duhet të menaxhojmë të gjitha të kërkesë. Në fakt, për mua ishte pak surprizë, duhet ta them, sepse nuk prisja që në thirrjen e tretë, mbas një viti pandemik, ku ne kemi kaluar vështirësi, fermerët dhe supermarketet të kishin kaq dëshirë të injektonin prapë kapital, të investonin përsëri në sektorin bujqësor. Dhe ne jemi sot me 360 subjekte që kanë shprehur interesin për aplikime, me një kërkesë në grant 60 milionë euro, ndërkohë që niveli i financimit supozohet të kalojë 100 milionë euro të tjera vetëm në këtë thirrje. Edhe kjo është një shprehje interesi, edhe besimi në fakt në agjenci, po dhe fakti që ata kanë parë shembujt. Pra këto kontratat që tashmë që ne kemi lidhur apo investimet e zbatuara, ata i kanë parë sepse jetojnë në komunitete rurale që ai ka marrë grant, do aplikojë atë. Dhe në fakt kjo ka ndodhur, kështu që ne dje e mbyllëm me një shifër të lartë. Kishim kufizuar dhe masat, masën shtatë nuk e kishim hapur sepse ishte zauruar buxheti, që është masa e diversifikimit rural, pra e agroturizmave, të cilën shpresoj se do të adresojmë, dhe në fakt jo shpresoj, po do të adresojmë pak me skemën kombëtare. Kështu që ne kemi masën një që ishte investimet në ferm, që ka marrë një buxhet të konsiderueshëm të kërkesës për aplikime, masën tre që është masa e agropërpunimit, investimeve të agropërpunimit, që shtojmë vlerën e produkteve në mënyrë që të dalin në produkte finale, pra karrota të përpunohet apo domatja të përpunohet. Dhe kërkesa prapë është shumë e lartë. Ndërkohë buxheti në dispozicion ishte 29.1 milion euro për këtë thirrje. Kërkesa ka ardhur 60 milion euro grant. Synimi i pardit më parim është i qartë për këtë që e ka ndjekur nëpërmjet hapësirave informative apo publicitetit. Ne kemi bërë, mendoj se është bërë një punë e mirë për promovimin. Mbaj mend që disa vite më parë u publikua edhe një hartë prodhimesh ku u bë një tentativë për të kanalizuar produktet ndryshme me krahina ose zonat ndryshme të Shqipërisë. Rajonizimi i produkteve. Mbaj mend sepse edhe një deklaratë e kryeministrit në atë kohë bëri buj sepse u tha koçarëve për shembull mos mbillni më moll, mos e kultivoni më. Ka jo, një lidhje me gjithë të dyjave pra. Jo, i pardi nuk rajonizon. I pardi të jep pikë më shumë nëse ti je duke prodhuar në zona malore të vështira. Pra ti merr 5% më shumë grant. Nuk ka një e gjithë Shqipëria mund të aplikojë dhe faktikisht ne këto kontrata që thashë kemi zbatuar në 66 bashki të vendit. Kështu që është prekur pak a shumë Shqipëria në të gjithë dimensionin e vet, në çdo cep me investime të këtij programi dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Rajonizimi është një mekanizëm që Ministria e Bujqësisë e përdor dhe duhet ta përdorë në fakt për të udhëhequr fermerët në bazë të studimeve sektoriale që kryhen për të udhëhequr ata se ku duhet të prodhuar çfarë dhe në përputhje me kërkesat që ka tregu, vendas apo ndërkombëtar, përsa i takon kulturave që duhen përdorur. Dhe shpeshherë fermeri mendojnë që një kulturë e caktuar mund të gjenerojë të ardhurat mjaftueshme për të, duke parë edhe komshinë apo duke dëgjuar, por jo gjithmonë ajo kulturë mund të rezultojë me një rentabilitet. Ka një vetërregullim, besoj për këtë. Ka një vetërregullim, por sigurisht rajonizimi është një mekanizëm që Ministria e Bujqësisë e përdor në skemat mbështetëse. Ne e kemi përdorur në vitin 2018 në skemën kombëtare të mbështetjes, ku inkurajohesh, po them, prodhimi i mbështrydhës në zonën e muzeqes apo i mollës. Kishte një ndarje, por ka një ndërgjegjësi me kanë përqafuar si ide vetë fermerët. Mendoj që është një proces edukimi i cili po ndodh me fermerët, ekstensionistët sigurisht që kanë detyrën të bëjnë këtë punë të informojnë. Ka një edukim që po ndodh nga fermerët që shkojnë pranë zyrave të bujqësisë apo agropikave të marrin informacion, të studiojnë. Ka nevojë për më shumë informacion, sigurisht, nuk është i mjaftueshëm. Ka nevojë që brezëri të edukohet me dashurinë për punën në bujqësi, sepse janë ata që do të marrin stafetën nga ekstensionistët të cilët në fakt janë duke u moshuar dhe na duhet një mentalitet i ri në bujqësi në fakt edhe për sa i takon zhvillimit teknologjik. Dhe ajo që më ka bërë mua shumë përshtypje në këto dy vite është fakti që nga 100 milion euro investime dhe unë e thash dhe sot, 90 milion për e tyre kanë të bëjnë me një
inovacion teknologjik apo një përqafim teknologjik që po ndodh në investimet e këtyre pra në investimet që po kryejm supermarketit. Qoftë kjo në mënyrën e menaxhimit të qëndërzuar të sistemeve të informacionit në ferm, blektorale, ku një blektor e shikon menaxheri I fermës e shikon nga celulari I tij se si ka qenë ecuria e fermës, përsa I takon shëndetit të kafshëve. Lindjes, nevojës të tyre për antibiotika, apo nevojës se kur duhet të mbarsen, kur duhet të kryejnë nevoja të tyre. Dhe kjo sigurisht I jep një kontrol ushqimor shumë të mirë dhe siguri ushqimor e shumë të lartë produktit final që është qumshi, kur të shkojë të përpunuesi. Ul, sigurisht edhe kostot e humbura, në qovë se kjo lop do kishte nevojë për trajtimet të posaçme, të cilat do I kushtonin, para, duhet, kemi parasysh që menaxhimi një ferme nuk është një hobi. Për fermerët apo për supermarketet. Është një ferm e cila duhet menaxhuar që të minimizojë sa të jetë e mundur kostet dhe të rritë përfitimin për fermën. Është një biznes. Skema kombëtare subvencioneve I pardi I gjithë ky proces ka dhënë rezultate? Keni ju një produkt që keni arritur, një qëllim, një target tuaj? Shikoj, ne kemi një objektiv që skema kombëtare. Duhet ta lidhim me diçka, por gjithsesi. Me I pardi nuk duhet ta mbivendosim. Pra, nuk mund të bëjmë konkurrencë masave që ofrojmë me njëra tjetrën. Pasi aplikantët konfuzohen dhe nuk do të dinë ku të shkojnë. Në fakt unë shtrova në tërësi sepse gjithsesi mbështetja është. Patjetër, dhe mbështetja tani po ndodh qoftë me fiskun, pra janë ulur taksat fermerëve për të punuar në bujqësi, janë ulur është hequr taksa e TVSH-s për është hequr TVSH-ja për inputet bujqësore, e gjitha kjo është mbështetje. Dhe nuk duam ta mbivendosim. Ne kemi fokusuar që mbështetjen direkte, pra tek fermerët e vegjël, ata që kanë 4 lop, 5 lop, të marrin një mbështetje për krer, apo ata që duan të ndrojnë plasmasin të kenë mundësin të bëjnë këtë me skemën direkte, ata që duan të investojnë minimumi 10.000 euro, shpenzime të pranueshme, për të rritur kapacitetet e fermave të tyre, për të mbjellur një pëmishte, për të ndërtuar një serë minimumi 0,2 hektar, pra të një masie të vogël, për të ndërtuar një stall të vogël, mund të kryej këtë në përmjet programit I parë. Tani, ka një logjik që programi I parë apo ka një stigmë në fakt që programi I parë ka një barrë administrative shumë të lartë dhe fermerët e vegjël nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë sepse ti kur shkon në bankë dhe ke nevojë të marrësh një kredi, të duhet të plotësosh një set dokumentacionesh. U kalua kjo, besoj kjo barriera e dokumentacionit janë ose mësuar, janë edukuar, më parë në qoftë se vini dhe thoni na jep, mendojnë që ne I kemi parat aty në institucion dhe mund t'ju japim fermerën, nuk ndodh kështu. Do duhet do duhet bërë një aplikim, do duhet bërë një plan biznesi, sepse ne duam që këto investime të jenë të qëndrueshme. Në një herë kohor 5 vjeçar, ata duhet të nxjerrin veten e vet. Dhe ne gjatë këtyre 5 viteve, në fakt për të kthyer përgjigjet e pyetjes tënde të parë, I monitorojmë dhe I ndihmojmë dhe I mbajmë në hullin, thonë që ata të kenë mundësinë të ecin në një rrugë që I sjell atyre përfitueshmërinë. Nuk duam të bëjmë teste me parat e taksa paguesve, qoftë shqiptar, qoftë atyre europian, për të investuar në projekte që janë të dështuara prej fillimit. Ne duam që të rrisim kapacitetet, që të prodhojmë produkte më cilësore, të rrisim standardin e produkteve shqiptare, të rrisim ekonominë, të rrisim punësimin. Pra, ka një arsye pse ekziston programi I parë dhe në fund, objektivi final është që standardi ushqimor të përmirësohet, në përputhje me direktivat e BE-s dhe me standardet e Bashkimit Evropian, por dhe të mësojnë fermerët shqiptarë se si të kenë mundësinë të kenë akses në financimet e Bashkimit Evropian që do vinë duke u rritur. Në qoftë se ne rrim këtu ku jemi dhe bëjmë këto hapa siç e kemi bërë deri tani, ne do kemi mundësinë që fermerëve shqiptar të japim më tepër akses në financim. Ne kemi kërkuar në IPAR 3 166 milion euro. Kishim 94 në IPAR 2. Duam 166 milion euro, do rrisim fashat e financimit, do akreditojmë masat e reja, shkojmë nga 4 masa sot, shkojmë në 9 masat e reja. Kjo do të thotë që komunitetet të cilat kanë shërbimet të tjera që nuk është domosdoshmërisht prodhim primar, pra bujqësi primare, mund të aplikojnë për të marrë një mbështetje, për të investuar, për të punuar dhe do të marrin mbështetje nga IPAR 3. Ka një frymë shumë të mirë dhe duket nëpërmjet skemave dhe qasjes që po bëhet për të ndihmuar bujqësinë, por gjithsesi shohim ende fermer që ankohen që nuk I shitet prodhimin. Okej. Ky është një problem që po sfumohet, po zvogëlohet. Ne jetojmë në një ekonomi tregu, Alin. Nuk jetojmë më në një ekonomi të qëndërzuar dhe e kemi zgjedhur këtë gjë me votë. Kemi kthyer mbrapsht sistemin që ishte me një ekonomi planifikuar,
ku fermerët punonin për kooperativat shtetërore, tashmë secili punon për gastronomin e vet. Ti je në konkurrencë me mua për punën që bën, apo jo? Kështu dhe fermeri është në konkurrencë me komshiun, me fermerët e tjerë për të prodhuar produkte që I kërkon tregu. Ndaj tham që rajonizimi apo orientimi drejt kulturave që kërkohen nga tregu janë të rëndësishme. Kemi bërë tjetër që kemi injektuar financim në pikat e grumbullimit. Pjesa e fokusi kryesori I 2014 e këtej ka qenë ndërtimi I këtyre kapacitetesh, shtimi I volumit të ndërtimit të pikave të grumbullimit. Ka konkurrencë pandershme nga Greqia, nga Maqedonia, thon fermerët herpas here. Po jemi në një treg të lirë, ne nuk I vëmë dot embargo produkteve që vinë nga Greqia, se ai e vënë aspirantë ti që do të shkosh në Bashkimin Evropian. Ti do të jesh një member state në Bashkimin Evropian. Ti po merr para nga taksa paguesit evropian, do të thuash që unë ta blej ty pataten? Është dinamik ekonomi I tregu kjo. Në qoftë se tregu vendas, nuk del komplet. Absolutisht jo, dhe ndaj I japim mbështetje me incentiva fiskale që ti ulim kostot e prodhimit. Absolutisht jo. Po ky është një problem që ekziston në majt të Berlinit. Në mes të Berlinit unë kur isha në një konferencë para 2 vjetësh, se kemi një vit të saj që nuk lëvizim më, nuk lëvizet dot në qytet nga gjithë traktorët që kishin mësyrë aty nga fermerët të cilët protestonin për kërkesat e tyre me të drejtë. Është një sektor sigurisht shumë I vështirë. Bujqësia është shtëpi pa çati dhe për këtë jemi të qartë, e dim këtë gjë ndaj dhe mbështetja dhe gjithë kjo energji njerëzore është fokusuar pikërisht aty që të kemi mundësinë ta mbështesim sektorin. Por gjëja kryesore për mua është dija dhe informimi dhe besimi që gjërat mund bëhen më mirë duke provuar, duke aplikuar, duke tentuar. Dhe fakti që ne kishim atë lloj kërkese dje mua tregon që besimi po shtohet. Në mars ndërkohë nis skema kombëtare apo jo? Po, është me zero dokumente. Është me zero dokumente, aplikimin do ta bëjmë përsëri online, do të jenë fushat që nuk do lëvizim nga skema e vjetshme, do shtojmë vetëm një mas për investimin në bujtina përsëri, sepse duam ta mbajmë këtë politikë bërje për mbështetjen e zonave rurale duke I kthyer shtëpitë tradicionale në bujtina që të kemi mundësinë të rrisim numrin e shtretëve dhe të kenë shqiptarët dhe të huaj turistët të kemi mundësinë të shihim fshatin shqiptar sepse ka një magji aty. Nafta pa akcizë, ti prekim pak nga pak gjitha temat sepse nuk është se janë pak, ë, për të vërtetës. Kemi shifra aktualisht? Ministra sot përmendi, kjo është një skemë që menaxhohet drejt për drejt nga Ministria e Bujqësisë, nga zyrat e ekstensionit bujqësor, aplikimet kryhen aty. Kryhet nëpërmjet portalit I Albania aplikimi. Ministra përmendi një shifër rreth 3400 fermerë të cilët kanë aplikuar, sigurisht që kanë afa deri në 25 shkurt për të kryer aplikimet e tyre. Natyrisht që është një skemë që duhet të funksionojë dhe duhet të ofrojë mbështetjen tek fermerët. Unë kam besim që sigurisht do ta ofrojë dhe fermerët duhet ta përqafojnë sepse heqin një kosto goxha të konsiderueshme, sidomos ata që punojnë tokën, që marrin traktorin me qira për të punuar tokën e tyre, 0.4 hektar është ulur në minimum kërkesa dhe kriteri I atyre që do të mbështeten nga kjo skemë. Është dhënë një fleksibilitet mjaft I madh me pranimin e AMTP-s si dokument pronësie. Është dhënë një fleksibilitet mjaft I madh duke parcelizuar, pra duke njohur sensin e parcelizimit të tokës ku fermerët shqiptar I kanë ripa-ripa. Pra ajo mund të jetë në 0.1 hektar, nuk është në blok. Kjo është një ndihmës, e cila I ndihmon sigurisht fermerët. Dhe mendoj që patjetër që duhet të ketë aplikime më të shumta. Unë do shpresoja të kishim 20.000 fermerë të cilët mund të aplikojnë. Ka ndërkohë edhe buxheti është ka edhe disa llogari që e shohin jo shumë optimiste si nisëm po e quajmë kështu. Hapja një nipti, sepse duhet të kesh një nipt apo që ta aplikosh. Është hapësh një nip Berlin. Është shumë e thjeshtë. Ka një detyrim minimal diku tek 400.000 lekë të vjetra dhe në ba. Jo. Nipti I fermerit merret me një regjistrim që bëhet në zyrën e ekstensionit bujqësor dhe nuk ka asnjë kosto për fermerin. Zero. Nuk ka zero kosto. As vjetore, nuk ekziston kjo shifër. Nipti I fermerit ai pra. Fermerët që paisen me nip fermeri, supozohet që kanë një xhiro vjetore 50 milion lek të vjetra. Fal që po flas me lek të vjetra, por për lehtësi. S'ka problem, e kuptueshme. Kështu që ata janë të përjashtuar totalisht nga detyrimet fiskale. Nuk kanë asnjë detyrim për të raportuar apo për të regjistruar në kontabël. Kështu që ata nuk kanë asnjë arsye pse të mos të aplikojnë për niptin e fermerit. Sigurisht janë formalizuar. Sigurisht që ata do të faturojnë dhe do të përdorin niptin e fermerit,
nuk shof asnjë arsye pse mos të regjistrohen. Kjo ishte një mënyrë që dhe në qofë se duan të marrin mbështetje nga ZHBR-a, sepse dhe formalizohet sektori apo jo. Po sigurisht. Dhe për të aplikuar në ZHBR-a, për të marrë mbështetje nga skema direkte, kur ne të hapim skemën në mars, ata duhet të kenë një nip të fermerë. Është minimumi I kërkesës për të ditur që ata ekzistojnë dhe janë formal. E qartë. Së fundmi, do të hapet dhe autoriteti I veterinarisë, apo jo? Po. Mund të sqarojmë pak? Është një strukturë që në parim ka qenë ekzistuese në kooperativ. Në vitet e fundit ka qenë aktive, ka qenë e pranishme? Unë mund të them vetëm diçka, që unë jam shumë entuziaste për njeriu I cili do të menaxhojë autoritetin e veterinarisë, pasi di që Tana, në fakt, ka një eksperiencë shumë të mirë në fushën e veterinarisë. Ne më në fund do të kemi edhe një krye veterinere shqiptare që mund të na përfaqësojë dinjësisht dhe të ketë një mbikëqyrje mbi gjysmën e popullatës së vendit që janë kafshët, që në fakt tashmë do të kenë një autoritet I cili do të krijojë bazën e duhur ligjore dhe rregullative për të ndjekur gjithë procesin nga lindja, nga importi dhe deri në shitjen e produktit të mishit. Do të ketë impakt të menjëhershëm tek fermeri, thjesht tek fshatari padyshim, që padyshim që po mendoj që ka një kishte nevojë për një rregullim aty që të ishin strukturat e qarta dhe vendimarrëse dhe autoritetin. Mund të japim një shembull pra si do të funksionojë? Unë nuk jam njeriu I duhur për të pyetur për këtë, por të ftoj që të kesh Tanën në studio, është një vajzë shumë simpatike, me shumë dije, me kokën plot, që do të mund të sqaroj për të gjithë reformën që do të ndodhi në veterinari, sepse nuk dua të bëj gabime. Kjo duhet bërë në terren, në fakt, sepse duhet edhe pasqyruar nëpërmjet pamjeve. Ajo çfarë bëjmë ne në fakt, si ajo bërë, për të siguruar mirëqenien e kafshëve, është që nga veterinaria ne marrim gjithmonë certifikime nga trupa teknik. Në fakt veterinaria është trup teknike për investimet e programit I parë, qoftë në fillim të investimit ata duhet të nxjerrin një deklaratë, po që thotë që ky investim përputhet me standardet apo jo, dhe në fund ata shkojnë dhe bëjnë kontrollin që ajo është investimi në finale në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Të të kthejmë pak tek aktualiteti, ka rënë shumë shi javët e fundit. Edhe në konferencë sot me kryeministrin dhe ministrin. Po ishte shqetësimi të dyve. Si me optimizëm, paktën në dukje kështu ishte. Ministria përmendi që situata është në kontroll, u ndi që njerëzit janë në punë, njerëzit që janë në rajone, që janë strukturat e ministrisë. E Ministrisë së Bujqësisë. Këtë nuk e mohojmë dot. Jo, unë nuk po mohoj asgjë, thjesht po them që ka një gatishmëri dhe situata është, me sa kuptoj, është nën kontroll dhe besoj që do ta menaxhojmë ashtu siç u menaxhua edhe në situatën e parë para një jave ku nuk pati dëmë të parikuperueshme. Ka një bilanc, është herët për një bilanc? Jo, është herët, mendoj që është herët për një bilanc. Por në dukje çfarë mund të themi? Është rëndë, është mesatare, është lehtësisht situata. Mendoj që situata është nën kontroll, por që do monitorojnë rreshtet në vijim dhe besoj gjithë qeveria është në kohë për ta menaxhuar situatën. Është qartë. Mi urojmë për më të mirën dhe të kemi një pasqyrë sa më të lehtë nëpërmjet dëmeve që mund të ketë shkaktuar shiu dhe unë ju falenderoj që ishim bashkë. Faleminderit juve që jepni hapësirë bujqësisë. Kënaqësi.